Shtetet e Bashkuara do trajnojnë ushtarët ukrainas të përdorin armë amerikane të artilerisë rënd Howitzer. Një zyrtar i lartë i mbrojtjes në SBA tha të hënës se stërvitja do të nisë gjatë ditëve në vazhdim. Howitzer është përgjithsisht një armë me rreze të gjatë veprimi e ngjashme me një top, e cila ka predha më të vogla dhe që mund të gjuaj më me shpejtësi. Javën e kaluar presidenti amerikan Joe Biden i dha dritën jeshile një paketë të re me ndihmë ushtarake prej 800 milion dollarësh për Ukrainën, duke zgjeruar dërgesat me armë të artilerisë rënd në prag të ofensivës ruse në Ukrainën lindore. Deri më tani 4 avion të ngarkuar me armë janë dërguar nga Shtetet e Bashkuara për Ukrainën si pjesë e paketës së re të ndihmës. Duke folur në kushte anonimiteti, zyrtari i mbrojtjes tha se trajnimi mbi përdorimin e armëve të artilerisë rënd do të zhvillohet jashtë Ukrainës. Trupat amerikane do të mësojnë kolegët ukrainas se si të përdorin disa nga armatimet e reja, ku përfshihen edhe radarët. Shtetet e Bashkuara kanë stërvitur edhe më parë forcat ukrainase për përdorimin e dronëve Switchblade. Presidenti Volodymyr Zelensky bën vazhdimisht thirrje për më shumë armë të artilerisë rënd nga aleatët për t'i bërë ballë ofensivës ruse në rajonin e Donbas.